Pa tjetër unë kam hequr dorë nga betimi për një arsye thjeshtë. Se ju më kërkoni mua, sepse unë jam përpjekur ta bëj, domethënë ta bëj mision, jo ta bëj të jem punonjës, dhe normalisht ngela pa bukë. Ta dini këtë punë, që është shumë e rëndësishme. Ta shikoni këtë punë dhe nga re mjekëve. Ja unë përpoja ta bëj, dhe ti e di shumë mirë. Dhe Petriti e di shumë mirë. Jam pa bukë dhe nuk më vëshëllën asnjë. Nuk më besojnë për doktorë.